Hyri në librin e rekordeve botrore për përçafimet që i bëri. Krishna Kumar nga India në mars të vitit të kaluar theu rekordin botror duke përçafuar 79 persona brenda një minute. Por nga e hëna ai nuk do ta mbaj më atë rekord. Kjo pasi ati ja kaluan disa të rinj nga Fushkosova. Numëri njëti nxënësve arritën ta përçafojnë shokun e tyre brenda 53 sekondave 44 të qintave. Këta po pretendojnë librin Guinness të rekordeve. Shpresojmë që arrime i libër të Guinnesset, po edhe nëse jo, atëherë vetëm nëse një person ka një për Kosovën, nëse për venin tonë, për veprës tonë, mënoj që qëllimi u arrit. E mësim dhënësi i kulturës fizike që ju ndihmojnë nxënësve në përgatitje të kësaj sfide, thotë se një gjë e tillë nuk ishte e lehtë. Pa diskutim që çdo rekord i cili tenton për më thyë lyp angazhim të madh. Po kem pot fort mirësisht në mbështetjen e drejtorit edhe ishtë në zonë caftun. Vetë në zënësit pjesmarës u panë të lumtur për arritjen. Po në animi kërënorë se për erë por në Kosovë në shkollë me Algrameno është ty rekordi botror. Organizatorët video në përqafimeve do të dërgojnë organet e librit Guinness në Londër dhe do të presin nëse arritura e tyre do të futet në listën e rekordeve botrore.